Pas një vjeshte të qetë, ndryshe nga që premtua në mbyllje të sezonit të shkuar politik, opozita duket se ndezi motorët e protestave. Ndonë se më vonë se ç'kishte para lajmruar, Sali Berisha lajmroi datën e nisjes së aksionit të përbashkët opozitar kundër qeverisë në vend. Një ditë pas thirrjes së zëvendës ndihmës sekretarit të shtetit për Evropën dhe Euroazin, Gabriel Escobar, për të mos mbështetur Sali Berishën të shpallur në ngrata për korrupsion, lideri demokrat ftoi shqiptarët në protesta. Në një dalje publike, Berisha njoftoi se bashkë me Partinë e Lirisë dhe forcat e tjera opozitare, do të zbresin në shesh në 12 nëntor në një protest kombëtare. Opozita shqiptare, Partia Demokratike, Partia e Lirisë dhe forcat tjera opozitare nisin me datën 12 nëntor betejën e madhe kundër regjimit të urryer, regjimit të narkoshtetit parë dhe vetëm në Europë, të partisë shtet, regjimit të Edi Ramës. Deklaratën e Berishës me njëherë kanë mbështetur edhe Meta përmes një statusi në Facebook. Mbështetje totale për protestën madhështore të 12 nëntorit. Shqiptarët më të bashkuar se kur drejt referendumit dhe primareve. Koha e demokracisë direkte po vjen. Paraditën e sotme kreu i Partisë së Lirisë mbërriti në zyrën e Berishës ku zhvilloi një takim prej më shumë se 30 minutash. Meta konfirmoi idenë e zhvillimit të primareve të përbashkëta me Partinë Demokratike. Ndërsa të njëjtën e 27 tetorit pritet të nënshkruhet marrëveshja e bashkëpunimit me Spalve, si edhe do të propozohen edhe kandidatët e primareve për Bashkinë e Tiranës. Jemi në një sintoni të plot. Kryetari i Arshëm i Bashkisë i opozitës së vërtet që do triumfoj, dhe kryetari i arshëm i këshillit të bashkisë, i parlamentit Tiranës, do të bëjë një spektakël të jashtëzakonshëm në pak muaj. Do t'i përfshijmë në primare të përbashkëta me Partinë Demokratike dhe me partitë tjera të opozitës. Ndër të tjera, ish presidenti bëri të ditur se i ka propozuar Berishës emrin për kryetar të Këshillit Bashkiak të Tiranës për zgjedhjet e ardhshme vendore. Ai nënvizoi se kreu i demokratëve e mirëpriti propozimin e tij, ndonse nuk e bëri publik emrin. Nuk kam patur asnjë diskutim për emrin që do të jetë në Tiranë, edhe kudo tjetër, për arsye sepse ky është i proces që i takon primareve. I kam propozuar një emër zotit Berisha për kryetar të parlamentit të Tiranës, të cilin ai e priti me shumë kënaqësi. Është super politikan, faleminderit. Pas takimit të tyre, kras deklaratave njoftuese, si në fjallën e Metës, po ashtu edhe tek ajo e Berishës, u vure një gjuhë e ashpër me tone kërcënuese ndaj kryeministrit Rama. Ky nuk meriton të qëndroj në pushtet asë dhe një ditë. Ky meriton të largohet një minutë më parë. Pas e lëvërhorës edhe një rëtheksoj, ky është armiku i dytë me i madhë. O Edi Rama, o Lepurush, djalit Kristaqit, tani ne me poezinë e ti do të shporrim ty, juntën tënde e gjithë hajdutët që përfaqëson ti, me poezinë Liria Vdekje.